kape pa kape si krijet ky. Ju nuk ndalet me shpifje, si ato që nuk punojnë hidrovoret, lumejnë nuk kthehen në shtrat me protesta. Nuk u mjaftua me kaq, po ndërkohë që mira qytetarë në Durrës, Shijake, Fushkruj ndodhen ende në ujë. Ndërkohë që bizneseve familjare në këto qytete dhe në Gjirokastër ju është bërë një dëm kolosal, duke u përmbytur gjithë kursimet e jetës disave, apo duke i lënë në mëshirë të bankave të tjerë, Edi Rama tenton të na ftojë në një debat me Blendi Fevziun, nëse ministrat e tij udhtojnë apo jo pa lejen e tij a shtetit. Siç thoshte Ali Aslani, teksa fshati i varfër digjet, krye kurva nis e krihet. Zoti K. Temat e debatit me ty sot janë përmbytja e Durrësit, e cila, siç pohojnë ekspertët, ndodhi sepse ti spostove hidrovorin e vjetër, për t'ia lënë atë truall shefqet Kastratit, atij që vjedh kripën te rruga e Kombit, duke rrezikuar jetë njerëzish. Që ai të bëjë më shumë miliona, ti sakrifikove Durrësin. Debati sot është përmbytja e Gjirokastrës, të cilën të ngjashmit e tu në qeverisjen vendore e përmbytën duke mos u kujdesur për të pastruar kanalet që mbajnë në kontroll dy përrejnë, atë të Ficos dhe të Çullos. Debati sot është Belinda Balluku, e cila ka përlar për llogarinë tënde qindra milion euro nga tenderimet e rrugëve të cilat po bien si domino njëra pas tjetrës, sapo i prek pak shiu. A thua se janë ndërtuar me letër dhe jo me asfalt e hekur, e teksa kjo duhet ishte në burg, vazhdoni bën karshillëk shqiptarëve në ekranet e televizioneve. Debati sot është Ergjys Agasi, i cili ka përlar qindra miliona euro nga akshi, e që me siguri nëse s'pak e bën mirë punën, do i gjej në xhepat e tu diku offshore ato lek. Debati sot janë vjedhjet e Lalit, Beqajt, Gjushit e gjithë shokëve të tu. Debati sot është që gjithë to qindra milion euro të vjedhura nga xhepat tona, nëse do përdoreshin siç duhet, as do përmbyteshin nga një afshi, as rrugët nuk do të bini njëra pas tjetrës duke rrezikuar jetë, onkologjiku do kishte ilaçe, pensionet do ishin më të larta, e shteti do ishte shtet, e jo një band hajdutësh. Ky është debati. E ti mund të tentosh sa të duash ta devijosh, por të siguroj që nuk do funksionoj më. Nuk na tall dot më. Tani ti do japësh llogari. Ti dhe ata që mbrapa teje kanë përlar pasurinë dhe pronat tona, duke nisur nga Kastrati, Salillari edhe të tjerët. Ti që më ndjek, mos hesht më, reago, nisje duke shpërndar këtë video, duke i komentuar në çdo postim atyre që paguajnë me taksa, e duke dalë në protesta kurdo që ndodhin ato. Boll heshtëm, koha të reagojmë.